shumë dhe në fakt është një gjë për të shqetësuar jashtëzakonisht shumë dhe unë tani po mundohem të informohem nga Ardi Veliu mbi këtë ngjarje. Ajo çka është e patolerueshme është që fakti që kjo ngjarje është e frymzuar nga bandat politike që po kërkojnë të ecin përpara për të marrë votat e qytetarëve me lek, me plumba dhe duke bërë presion ndaj qytetarëve të Elbasanit. Dhe ajo çka kujt të referoni zonja Ajdari? Jeni më qartë, të lutem mund ta taseroni opinionin. Ajo çka më vjen keq mua dhe refuzoj që të vazhdoj në këtë situatë e cila po i shkakton kaj shumë angst dhe pasigurit të gjithë qytetarëve të Elbasanit. Dhe është modeli që ne duhet të refuzojmë në këto momente. Ajo çka di unë është që kjo ngjarje është e frymzuar 100% nga prapaskenat politike. Dhe fakti që është e frymzuar nga prapaskenat politike, thjesht për të marrë vota me 25 prill, këta janë në gjendje të bëjnë çdo gjë. Janë në gjendje të vrasin njerëz, janë në gjendje të bëjnë çdo lloj gjëje vetëm për të shkuar në ditën e votimit me 25 prill dhe për të marrë një mandat apo dy mandate apo tre mandate apo pushtetin nesër në Parlamentin e Shqipërisë. Nuk bëhet kështu politik. Ne duhet të japim fund këtyre ngjarjeve. Ne jetojmë në një vend i cili qyteti Elbasanit njihet për një qyteti normal, një qytet i cili shpërndan ndjen, që ka shpërndar ndjen në gjithë Shqipërinë dhe sot ajo është damkosur pikërisht si qyteti i bandave dhe për këtë gjë patjetër që ne duhet të fajsojmë politikën e cila është gjithkohës e lidhur fort me elementet kriminale dhe ajo çka un jam e vendosur të bëj është që ta pres këtë lidhje një herë për gjithmonë që ne të qytetarët e Elbasanit të jetojnë të lirë dhe ne normalitetit që këtu të vinë një ekonomi e shëndetshme apo vende pune, por jo kështu, jo në këtë lloj mënyre. Ju lutem, se këtu janë deklarata politike. Ju besoj dini që brenda këtij rrethimi është ndaluar të shkelësh. Pse sinuat të hyni drejt vendit të ngjarjes? Aty lejohet vetëm policia dhe ekspertët. Sapo kam folur me zotin Veliu dhe jam duke komunikuar me të pikërisht për të marrë informacion rreth kësaj ngjarje. Ajo çka dua unë është që kjo ngjarje të investigohet 100% nga e gjithë prokuroria dhe të dënohen jo vetëm ata njerëz të cilët e kanë bërë këtë ngjarje, por edhe Zonja Ajdari, keni ndite ju për shitje blerash në shitje blerë votën në Elbasan?